صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falënderimi të kujnë Allahu të madreshëm, Allahu në falenderojmë, prej Allahu të fali kërkojmë, të gjithë bështetemi të ka Allahu të madreshëm për vepra dhe vese tona të liga, dëshmojnë dhe garojnë së s'ka zërë tjetër për Allahu. Aja është kryusi absolut, aja është i vetmi i cili kryojnë gjithësin, aja është i vetmi që do të rinjallë gjithë shka që existën një këtuk edhe një ditë një, një botë tjetër. E lusim Allahum që atit për të rinjallëmi, të jemi me fëtyra të drishuara dhe të kemi veprat mira për darë për Allahum madreshëm. Një kosisht dëshvojmë se Muhammedi a.s. është rad dhe i dërguj i ti, dërguj i Zotit, cilin Allahu dërgoj profet, shpëtimtar për gjithë njerëzimin, si që i dërgoj edhe gjithë pejgamberët para ti. Të ndëruar dhezër, selamu alaikum gjithëve, edhe juve këtu në gjami edhe gjithë në dëgjuzën e Radio Nicianëm. Ju përshëndet gjithëve, selamu alaikum, ju uraj për këtë ditë gjumaje, e lusë Allah që Zotit në i pranej gjitha veprat e kësaj dite, dhe isha Allah Zotit në ndërën me gjitha privilegjet që ka caktu për ditën e gjumaje, dhe në bëm për e tyre që ka në rastin me fitu prej këtyre mundësive dhe këtyre përbasire të cilat i ka dita gjumaje. Me lejnë Allah të zogjel, pe hapim temën, për cilën së rrave do të dalim për një moment prej temës, për ashtu se jemi qas një teme para prakesh që ka të bëj me problematika në shëshrin islame, se në shëshrin kosovare, ma mirë në thonë. Tani, me lejnë Allah, do të dalim për një moment prej kësaj teme, për diskutuar një qëka tjetër sët, e për më këthy sët një javë aty ku kemi mbet, e aty ku kemi mbet para dy javë, sepse unë javën e kaluar ku më ngu si që dini, ka qenë roli namës si njëra nga preventivat për me eliminu një pjesë të madhe të probleme në shoqëri. E kemi dhënë një pjesë temës që ka qenë roli namës në shoqëri, rëndësia e luajtjes së rolit në mënyrë pozitive, dhe na ka mbetë pjesa tjetër që do të vazhdojmë më konkretisht me folë një namë qysh duhet me luajtë rolin. Mirë po, të pasë parasysh ngjarjet e fundit, që ka ndodhë në botë dhe e dini që një pjesë e madhe e botës është e shqetsuar maksimalisht me atë se një pjesë e botës ka fillu me i ofendu dhe profet e Zotit, dhe e dini që është bo bajak i buj me atë filmin i cili, në cilin përqeshet ftyra dhe figura dhe personalitetit i gamejës e rëllari. Se na bashkëkallisht dhe diskutojmë sëtë për këtë tim, të mundu gjithëherë jo mu lidhë shumë me rasën që ka ndodhë, faktisë që është diqka e kaluar dhe dështë ta nuk është mirë dhe ma më merë fort me ta për me i bërë reklam ati, por me që thatë, do të këthejemi me marë mësim për i qdo nxari që ndodhë, edhe në qofë se përseritin skenat tila, qysh du të me ragu hera o tjera formën më të mirë. Sepse qysh përshijet, kësë loj ofendimesh nuk kanë mundar këto skena ose këta njerë që ti me ofendu kështu nuk kam rrë. Kjo ka qenë hera, njëra për hera që është ofendu pejgamberi ynë, mirë po, që është për me tarë keqë është që reagimi i muslimanëve vazhdimisht është amator edhe jo bëlli koordinum edhe jo bëlli i matur. Prandaj, na me një anë po flasim edhe për ngjarjen, po anën tjetër po flasim edhe për historia e përsëritve të vetë. Ngjarjet kanë mu përsërit. Dhe e joni është me marë mësim prej një gjari që herën tjetër me qenë matë konsolidumë dhe matë matur në gjdo reagim. Tani nuk është qështja veç një individi, po neve shpesh e nda bënë vakil me gjdikse tona me ndëgju njëtë që ofendujnë pe i gamerin, pe i misë të turë, pe i njëzë të turë. Do të diskutojmë bashkaresht cili është reagimi ma i mirë, ose qysh do të me reagu ndaj njëzë cilët e kam mundësi me ofendu pe i gamerin, në këtë rast, sikur kjo që ka bo një film dhe ka hapsiren për me shpërndon këtë botën, po ka njëherë njës të ofendojnë me zisit ngushtën, edhe mendoj se edhe nëso rastën a duhet me ditë, edhe duhet me pas një strategi që është me ragu, ndaj këtune njës dhe që këta janë edhe matë shpesë se 21 i fundit. Në fillim të ndëruar dhezër, kushe ledzën historin e pejgamberit a.s. është një fakt shumë interesant.
Zakonisht, njerëz që ka ofendu pejgamberin e selam, edhe për zgjolli, edhe për zdekti, kanë përfundu keq. Kanë përfundu keq. Për arsye se Allahu i ka premtu Hazreti Muhammedit a.s. Fasda bima tu'mal, wa a'rid anil mushrikin. Predikoje, kumtoje, spjegoje atë që është të shpallë ty, aje që është të obligu ty, dhe mon, fole fejnë, transmitoje fejnë, shpërndoje fejnë, dhe largohu për i politeista, musu merë shumë me i dhujtartë. Inna kefejnake el mustehziin, se na e morëm për siper ata që të ofendojnë, ata s'kanë punë me ty, unë i marë për siper. Pa shumë interesant një fakt historik që transmitohet historikisht. Edhe gjatë jetës pejgamberit alayhis salam, po dhe mos dikës pejgamberit alayhis salam. Muslimanët sa herë kanë bërë shtet rrethim, ose sa herë kanë dalë lufta, edhe ju e dini në kaluën që kanë qenë qytetet e fortifikuara me kalaja, me fortifikata, sa herë që kanë rrethu qytetet që janë kanë të fortifikuara me muri, kanë ndodhur ai shtet rrethimi me met muje, jave, kanë ndodhur edhe me muj me met muslimanët me rrethu një vend edhe mos me mujt me dëbërtu për shkak të asoj të ati mujt ose fortifikatës që ka pas rrëth dhe qa. Mirë po, interesant është historikisht. Thuhe për i muslimanëve që është transmitu, sa herë kemë rrëthu një qytet ose një kalo në gjashme, edhe ka zgjot a i shtetë rrëthimi, kur kanë fillu ata mrana me ofendu pejgamberin, e kemë ditë që u thy frunti edhe ata, kur nuk ka zot ma shumë se dy dit dominimi orë zëhyrja në një kështil, ma shumë se prej ditës kër e kanë ofendu pejgamberin e selam. Ka po vaki një mujt dit e ke majt rrëthu. Kër i kena një të ofendu pejgamberin edhe në makinë parasysh, një mujt dit bjen pak moralja. Shka në menje mu këthy. Kër i kena ndëgju të esho pejgamberin, i na motivu se këtyne i erë fundit. Edhe me të vërdit, ashtu që është transmitohet një histori, prej shumë njerëzve që kanë marrë pjesë në kësaj betaje, thuhet kur dy ditë që nuk e ka kalu, përveç që është ty kështjellë dhe na fut. Mas asoj që kanë fillu me ofendu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Është dhe një fakt edhe më i qartë historik. Pejgamberi alaihi salam, kush e veç e ka lexuar historinë e pejgamberit, ekziston një sekuencë të njëjtën e pejgamberit, e cila quhet dërgimi mesazha mbretëve. Çto është një titull? Pejgamberi alayhis salam në periudhën e thon fundit profecisë, dikon vitin e 9, fillon me dërgu mesazha, i dërgon mesazha mbretëve. Mesazha është për qëllim i fton fe, i fton islam. Thuhet pejgamberi ka dërgu mesazh të dy mbretëve të mëdhej, mbretit persian edhe mbretit roman. Mbreti roman është ajo dinastia e liderëve ose mbretëve është quajt Kajser. Sigur faraonat që janë është një titull dinastie e faraonëve. Çashtu mbret e romakëve kanë pasur emrin Kajser. Jo që ka qenë ani ti personal, po ani postit, edhe kush ardhën çat pozitë kanë gjuajt çat titull. Mbretnia tek persian, perandoria perse, është quajt Kajser. Ose është quajt Kisra, më falni. Kajser është quajt mbreti i romakëve e Kisra është quajt mbreti i persëve. Kur ja ka dërgu pejgamberi mesazhat normal në letër edhe me një dërgum, se normal në atë kohë dosh që ato janë kanë mundësi. Është shumë interesant që kanë prit mesazhin ta dy mbret. Mbreti i romak. Mbreti i romak. E ka marrë mesazhin e pejgamberit alayhis salam e ka nderu, nuk i ka besuar. U konë për pak me i besu, po e ka matë reagimin e iftarve ti edhe elitës ta për ti, e ka vrej që reagimi është shumë i madhe dhe u tërhik. A u konë të e besu, mësash? Me gjitha, u tërhik. Edhe ka thonë, kështë të ja u testu reagimin e ju, se unë sëmë të u bomës të iman. A dhe pëse u konë të u bomës të iman. Me gjitha, minimalja është që e ka ndëru, edhe thuhet me dekada dhe me shekuj, është rujt mesazhin e pejgamberit kish në faltorin e tyre. Ka met me dekada. Ndërsa mbreti pers e ka marrë mesazhin e pejgamberit alayhis salam, e ka shky edhe ka mbyt dërgumin e Hazreti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Historikisht
Hona la sa interesant. Ibn Tejmi e thot, kjo ka qenë shkak që mbretit romakve i kalon zoti jetë deri në ditën e sotit. Se Evropa sot është, dhe më është zinxhiri romakve. Edhe sot asë dite këtyre njerëzve zoti ju kalon jetë. Edhe pushtet, edhe post dhe pozit. Edhe alajen pozit. A ai që ja ka qyë mesajën pejgamberit, sot asë dite kur mos ekziston përëndërim perse. Ose është zhduk totalisht përëndëria, s'ka mujtë ku transferu të rëkon. Historikisht, kanë me marrë në dëshkem ata të cilët e kanë ofendu pejgamberin a.s. Për arsye se na si fetar jena të bindun se Allahu ka thonë men adeli i valijen faqat berarazeni bil muharë. Kush ma lufton një të dashun timin, unë ka shpall luft. Jo profet, një njëri të dashtë, një njëri të njëra, një muslimani mi mirë, i thjesht, kush ma lufton një musliman thjesht, i devatshëm, i mirë. Allahu po thëtë, kush ma lufton një musliman të mirë, unë ka shpall luft mu. E kush ma lufton një profet. Ne e këna mësun tekstet fetare, edhe këna thonë vazhdimisht, mishi i djetarëve është i helmum, kur këna full mësë mi shatë djetarë, kur këna full mësë mi ofendu hoxëllarë, djetarë, njësë të dijes. Edhe këna thonë vazhdimisht, mësë dhëtë nuk ban mi ofendu djetarë, se gjokë t'yni është i helmum, dhe thëtë, aj që ofendën djetarët helmuhet, ndëshkuhet. E mishi profetve, jo që është i mbrojtën, po edhe tukë se ka po haram zotin me angër mishin e profetve. Krejt pejgamber të zotit që janë tukë, janë sikur atë ditë që kanë vdikë. Edhe tukë ka ko haram me ndonë mishin e profetve. Qatë shumë e kanë ndëru zotit personalitetin e pejgamber. Na ina tonë të bindu në qëtë spjegim që e vona, se njerës që ofendojnë profet, ka me marë në dëshkim. Së po du me hitash me folë për kulturën e Evropës se kulturën një pjesët botës që një pjesët botës ka probleme fundamentale. Pse? I ka hubë krejt vlera. Sa që u këthyjë dhe i ofendon profet. A kini ndëgjuju na i herë njëtë se musliman kanë ofendu një profet? Historikisht. Razet i isen, na veç nuk e pranojmë së është hyjni, na nuk e pranojmë që është zëtë. Ndërsa, fakti që është profet, edhe na e ndërujmë Hazreti Isën s'ka pikë dyshimi. Dhe kjo është madhështia islamit që vetëm zinxhirin e profetëve, vetëm një profet që ose e përqesh, ose mohan nuk je musliman. Kjo është madhështia e fejës tonë. Ndërka që në fejë tjera po, po njëna shpesher po përqesh e Hazreti Isa, a i Kodi Da Vinci që ka i filmi, pak ma herët, a i ka qenë ofendim për fejën e krishterët, po një kësisht dhe për... Do të thotë, nuk është po veç problemi i Hazreti Muhammedit a.s. ose i muslimanëve. Problemat që një pjesë e botës i ka hubë krejt vlera edhe krejt respektin, ma leqës, për shambull, po ofenduhet një profetet a nëkjetë qepë, kur që, pëse, s'ka, liria shprejhuni, që është me liria shprejhuni me ofendu profet. Si po përshtypje kjo puna, do në, realisht, këtë civilizim ka problem. Pse ka problem? Për arsye se, nuk i ka shejtnu edhe profet, ose një farvorme, nuk i ka kursy edhe profet për ofendimit. Po këtë civilizim ka problem. Gjdo civilizim bot, mundet mështë me kursy eliten. A mo profet, me i përjashtu për ofendime. Jo, këta kanë fillu edhe profet. Unë po kam dëshirë mu këtu në temen që po du me bo një farë spjegimin rrëth reagimin. Edhe besoj që është shumë një interes bashkarisht me diskutu. Ata që i kanë ofendu profet të Zotit gjatë gjithë historisë, edhe në kohën e Zotit, janë tre kategori njerëz. Ose tri motive, tri arsye që i kanë shti ose i kanë shty me ofendu pejgamberin. Kategoria parë është njerëz që kanë mlef, kanë inati, kanë urrejtje. Edhe ai të ofendon për shkak të mlefit. Ai ka inati ndaj tij. Ka urrejtje, të urrejtje. Ne. E dyta është ofendim për shkak të ignorancës. Ai të ofendon se s'njeh, se din kush je. 2. 3. Kategoria tjetër, njerëz të cilët janë prej e prapambeturisë musliman. Qysh prej? Ishe musliman të prapambetur në tana sferat e jetës, edhe thëtë, po të shkon Muhamedi pejgamber, ta i shikon ma mirë dhe. Ose, të shkon feja ty në e vërtet, ta i shikon
Pak ma, ma të kfjellët, ma mire këshim po zemën. Ky është ra prej, e kuptani prej, është kurban, sakrifit e gjendis muslimanve. Që ta tre njerëz kanë mundësi më ofendu Hazret i Muhammedin. Ja është urrejt, mlef, inati, zili, ja është ignorant, zdin, ja është njeri cili ka ra prej e prapameturis muslimanve. Ni, është një webfaqe në internetun e shërbejna me këtë webfaqe, e ka bo një sondaj që ta tre kategorit njerëzve somut me kohë përqindje të dhe njerëz kanë votu. 35.5% në bashkë vota që ndalë, njerëz me muslimantë është fjallë të kanë votu. Muslimant me ndojnë se 35% e botës ka më lef dhe muslimantë. Ka më lef, ka inati, ka urejti. 2. Ignorant, 29.7% simbas normale, simbas mendimet njerë, dhe mamë këtu që janë, sakë. 29.7% njerëzve e urejnë islamin dhe ofendojnë Muhammedin se nuk e njohin Muhammedin. A dini ju, na neve në ndodhë poplit tonë, jo, a ju ka bova kina, me disu dhe me konkret musliman njerë, dhe Muhammedin, ka nga mas grabaj. Qështu, me disu dhe a i të të shtëmë shumë. Shpesh ndodhë kja. A dini pëse e thotë kë, nuk është se kë ka urejtje për Muhammedin a.s. Po kë nuk e nje Muhammedin a.s. Kë nuk e din filozofin, ose urtësim, pse Muhammedi u martu ma shumë se me një gru. Ose, kë nuk e din se pejgamberi kër u martu me gru në parë, i ka pas 25 vjetë, e gruja ti ka pas 40 vjetë. E të shka njëri që nga në mas grave, e kështë gjybë në e qikë të rejë. Kë nuk e din këtë sene dhe tani, ignorant, nuk din, smervesh, s'ka lezu, s'ka informata, edhe së rezultati ignorantës të ofendon. Edhe i treti, shpesh në ndullë. Von, musliman, ju progresiv, në tana sferat e jetës gati, lufta, fukarallak, varfni, shkret, shumicin e vendën islam, edhe tash, dhe njës dujnë, po t'i shkon kjo feje vërtet, ta ishdo shmë ku ma mirë gjendje t'yne. Kjo tash, fillon me t'ofendu ty, përshka gjendje si ki ti, ki parasysh, gjendje jote, e ka sprovu, ose e ka viktimizu atë njëri, edhe ajta shtë ofendon ty, përshka këse gjendje në cilën jeti ajta, është gjendje mirushme dhe rrjedhimisht t'i shkon feja e ju të vërtet t'i shëdosh me koma mirë. Që da tre kategorit njerëzve e kanë ofendu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A dini pëse është më rëndësi me klasifiku kësisuj? Kur të reagojsh dhëtë me ditë me klasifiku. Pse? Njeriu që të ofendon për shkak në lejfit. Ta një spëllidhëm veç për Hazreti Muhammed, po lidhëm tërsi për zgjeruina kuptimin. Ata njerëz që ofendojnë fenë për shkak të mëlefit, nuk është se nuk e njohin. Ata e njohin mirë. Ata njerëz që ofendojnë Muhammedin, që kryesisht janë çifut, edhe në kaluamën e kanë ofenduar pejgamberin, ata 1000% e kanë bindën që Muhammedi është profet. Ki pra, është e kot me shku mi sfjegu atje, valla i se ki bre mirë, valla e ditë se ka mirë. Po ajë të rrenë, ajo është interesu me të luftu ty. Me këta njerëz nuk duhet sfjegime. Me këta njëzë adi që duhet, me këta duhet kunder përgjigje, mrena kufive legjitim. Në këso situata, kur pejgamberi ofendohet për shkakt mlefit, për shkakt të rejtjes, du të me reagu muslimant, edhe kunder përgjigja du të me konë shumë e fort, shumë e ashpër du të me qenë, veç jo ashpër, jashtë kufive, kine parasysh, e ashpër, e fort, e fuqishme, mrena kufive, që i përcaktonë edhe shëratë edhe ligji në tërsi. A se duhet me konë kunder përgjigje e fort, duhet. Se duhet me reagu shtetet, duhet me reagu qeverit, duhet me reagu diplomacit, edhe ambasadat duhet me reagu. Sepse urejtja është mlef, ofendimi jo mlef, kotë është një asëruatja, a i ka të sonet e qarta, a i din të i mirë i din të Muhammedin. A i din mirë që Muhammedi a.s. nuk o njëri gjakut. Shama kur dela të i filo me shpata me gjak. Falni, a dini sa njerëz i ka mbyt Muhammedi krejt jetën e ti? Në krejt lufta që ka marrë pjesë? Pejgamberi ka mbyt veç një njeri në krejt jetën e ti. Aj, me njësë kështu, ti ki njerëz hiq pa lufta se ti kanë ka 3-4 i ka mbyt. Me komunikacione, me zdiqka, me... Hiq pa luft. Unë në pofolin lufta, në luft që është legjitim me armikun, me asesu. Në lufta pejgamberi veç një njeri ka mbyt, krejt lufta se ka marrë pjesë. Pa drejt, këtu jenë fakte historike, a i din këtu,
Mirë po, I come left. Qysh do të menagu me njerë me shta njerës? Do të edhe nota, edhe në muhabet të thjeshta. Kur dikush të ofendon për shkak të mëlefit, do të menagu ashpër. Mirë po ashpërsia, jo banalitet, jo ofendime, jo me mytë njerës, jo me kallë shpia, jo me lëndu policinë e ushtrinë, se ta e në tundë, sigur që i keni po në lojme. Po me agu në kuptimin e ashpër, mëna kufive të lejuarës. Një, e dyta, ignorant. Ignorant është një njeri i cili të ofendon, të ofendon fejnë, të ofendon Hazreti Muhammedin, të ofendon Hazreti Isën, të ofendon pejgamber, mirë po te vrenë që ajë nuk kom lef, po është ignorant, zden, me ato zdo të ashpër. Për ato s'ko nevoj me ndërgu, intervenu, qeveria, protesta, a disa ka nevoj ati njëri, me marrë mja sëqaru, me marrë mja spjegu, me marrë me qik një liber, me bo një film, me bo një film për Muhammed A.S. Mu më pëlqej shumë që mon shteti i Katarit i ka nëzirë një shumë bagit mëllë edhe i kaftu artista, ma të mëllaj musliman, me gjiru një film për pejgamberin A.S. Dhe në tëtë, një pjesë e botës, monument, edhe përëndimi, mos tjena të padrejt, përëndimi nuk e orrejnë Muhammedin veç për mëlefin, po një pjesë e orrejnë se nuk e njohin. Mos të shtim tash këtë përëndimin se ta janë qafira, këta do të me mytë të na orrejnë, jo krejt. Po është një përqindje që e ka mëlef, një përqindje është viktim. Në ani tani në qofë se këthej hom jetën e pejgamerit. Pejgamerin në Mekke, njerës që kanë urrejt për shkak mlefit jenë nëmru ngishta. Po ja kanë urrejt krejt meka kanë urrejt, po jo për mlef, për ignorant, nuk e kanë ditë se kanë njoft, jenë ra viktime e elites e të parve tyne. Amo një pjesë e tyne nuk është se kanë urrejt Muhammedin. Për shamë të medale për botë që tash me vetë kusho Muhammedin. Zdim, a.s. Do të është mungesa informatës, për shamë Ebu Gjehli, Walid ibn Mughire, Uqba ibn Mu'id, Nadrat ibn Haritha, kanë qenë elita që kanë urrejt Muhammedin dhe kanë pasë mlef. Pjesa tjetër e Mekës, nuk i kanë besu Muhammedit për shkak ignorancës, për shkak që janë ra prej e janë viktimizu, për shkak të Paris tyne, janë shku mas të parve tyne, a realisht personale kërë që s'kanë pasë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Unë ju të regoj tani shumë shkurt. Pejgamberi alislam, kur ka punu me qëta dy grupe, nuk ka punu njej. Kërë ka ofendu dikush Muhammedin për shkak të rejtjes, pejgamberi ka qenë i ashpër në replikë. Kërë ka ofendu pejgamberin dikush për shkak të ignorancës, ka qenë maksimalisht i butë. Dhe dalani njerës, edhe në udë, edhe në muhabet. Ai ka full palidhe, edhe njemi pajtimit. Po apet e që zdekë. To së të me ofendu, to të me marë e mja spjeguhe, tak edhe kryet muhabet. Ka orë, Ebu Lehebi kërë ka dasht me ultu për Sham, e ka pos një djallë, e ka urejt shumë Muhammedin, aji, ka pos në lef dhe i Muhammedin. I ka thonë babes ti, nuk përshkujnë anë shkam, nuk përshkujnë, Sham është pjesë e Siris, ka ndosh më ullëtu, nuk përshkujnë a pashku me pështyrë ftyrë Muhammedin a.s. U shku djalli ti, e ka pështyrë ftyrë Muhammedin a.s. Para se më unisë. Kër e ka pështyn ftyr për pejgamberin e selam, adri që e ka thonë Hazreti Muhammedi, ka thonë o zëtë që ti njëri qeni lojanë për lojanëve tu dhe të qkynë. Ashper. Kër orë djallit e baba i vetë, i ka thonë e pështyva në ftyr, ka thonë mos të lotë najsan për ty. Ka thonë valla i qoj durët, tha o zëtë, angazhoni lojanë për lojanëve tu dhe të qkynë, dhe të mërë hakë. Tha valla djalli e mruji sa i ka dohtë pranume. Apo mëni me vrejtë, dhe më thonë Ebu Lehebi e dinë që pejgamberi është profet dhe lutja ti pranohet. Që kjo është kur ajë që të ka mlef e dinë kërë shqipo, dhe në me të luftu. Mëna është e këtë mja sveguhet, ajë dinë, ajë i qartë. Kërë janë njësë gjysë rrugës që nalë një vend me pushu, që ajë vend nuk oni një uftën në luaj. Ebu Lehebi që në thotën s'ka flejtë të rru djallin, se edhe i ka thonë krejt bashkullëtarve, peshtina djallin tem mes, që vjena i luan e mera një skajve. Se Muhammedi u lutë për djallin tënë. E ka flajtë mes turmës. Dikun ka gjysë e nësë se kanë zonë gjumë edhe bulihimin. Po orë një luan, ju ka marrë erë kretë aty në gjumë. I ka kalu kretë, ka shku bashkë të gynë, edhe ka mytë papi shpirti, e kalonë mesin e tynë. Tani, rast tjetër. Për muslima, me kastë, kër orë ku e haqët, kanë bërë propagandë shumë kundër Muhammedi, dhe lisë rëmë. Këtë haqët,
Se ku haqin jenë orë njës dhe e kanë ofendu shumë Muhammedin që njës mos mund diku. Ka qeni njëri në Mekke, në vërthin Mekkes, ka qeni shumë i njohëtur me gjinë. E kuptani me gjinë, me valë, me të shkrume, me të bane, me të shkilë, me kësi bargjonash. Edhe aj, pas ka qeni doktor me gjinë me punu me gjinë me kësi qenë. Edhe aj ka një ofendimet e me kazve. Se aj, Muhammedin mos të ngoni se aj u bo me gjinë, mësë dreqës, diqka e sene. Ai njeri nuk e ka po kur Muhammedin, nuk e urejn ai Muhammedin, nuk ka urejtje, nuk ka mlef. Edhe ka orë me taku pejgamberin alayhissalam. I ka thonë, o vlo Arab, o Muhammed, o vlo Arab. Une, niva që ti jesë mund për gjinëve, ti ki të shkelën. Ki të shkelën. E unë jëmë doktor me të shëru. A dhe ta bajnë e farë terapie dhe të shëruj. Kjo është ofendim. Mirë po, a është ofendim për një njeri që ka mlef, a është ofendim për njëri që nuk nje, është ignorant, zdin. Kjo është zdin. I ka thonë pejgamberi, ja ullë, se du më të knu në ty, diçka tani më tim në muë. I ka knu Kur'an, edhe nuk u qumë për venit, pe pranu islami. I ka thonë, ja ti në falë, ti lidi me gjina s'ki, ja s'ki të shkelën, se unë i di këtë muhabet e mirë. Edhe ka pranu islami. Dhe në tëtë, ndryshë reagohet ndaj njëri që ka më lef, dhe ndryshë reagohet ndaj njëri që nuk është ignorant, nuk din edhe nuk ka informacione për. Na ka vetë edhe treta me sfigu, njeriu i cili të ofendon për shkak gjendjes që ki. Qysh dhëtë me repliku këto? Dhe dojmë filozofu bla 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 bla? Ju. Me anisë me konë progres këtë jetën. Më vjen kesh për do vlasnive, cilet më nërën me praktiku sunetin e i vargis një shatë shkollë. Më falë, ti nuk jetë të përfatsu mirë Muhammed Amisrëm, dhe ti ki mundësime të ofendu për i gamë të shkollë. Pse? Pse pejgamberi ka qenë progres njët, përparimtar njët. Dhe në qovë se ti paracitesh një situatë njëri i prapambetë, njëri i pashkollumë, njëri jo progresivë, në realitet ti ke dhonë, në razë dikuj me të ofendu fejë. Se qashtu jetë gjendin e kje. Muslimanë sot realisht nuk e kanë gjendin, nuk e në progresiv njëtë. Se do mështë të aspektin teknologjikë dhe në zhvillet. Mënyra më e mirë për mjë kundërpërgjigj atyre që na ofendojnë është na me konë aktiv njët, progresiv njët, përparimtar, punëtor, aktiv, edhe prodhus, edhe shpiks. Sepse para shpikjes dërzohen krejt. Një hoqë, ja, nështëta kush kove të njëjarë e ka bakë, një që tash e ka zbulu ilaqin e hivit, sides. Aje është une kumësu, pejtia është hoqë, është një me. Ani pësë është hoqë, krejtë bota i ka që durë që është zbulim. Bota para zbulimit, jem e thaj, valaj, stëja me marë që ishë hoqë, ishë musliman. Këtë bëjsh shpikje, edhe këtë bëjsh zbulim, bota dërzohet. Kër desh me bo, për shamull ti thue, ti, ajë thët, i ofendon musliman të prapambetëm, ti dajtë në një spegën, ja, musliman në ndëllës kanë bokshtojen, kanë përparu këto e operacionit e para në sy, kanë bo e baza e mjekësise ka prej muslimanëve. Kjo është bla bla bla. Kjo është bën punë që të citatë. Se aj nuk përdo me talizu historinë ty, as nuk përdo në filosofi për teja, aj përdo me po zgullim praktik, konkret, te qëshi e zëtni. Jo qëshi në komë, jo qësh është feja jurë, jo sa nëzitë kronin shkencë, këto krejt dihen, aj nuk e interesun me i të një këtu, aj e interesun me po progresin prej teje, ty me të po të zhvillum. Prandaj, në qovë se ofendohëm prej njeriu që ka më lef, du të me reagu, ashpër. Në qovë se ofendohëm prej njeriu që është ignorant, nuk din, du të me aspegu, edhe nuk o shumë i putë. Në qovë se ofendohëm prej njeriu i cili është viktime prapambetjes, është tonë bashkaresht me konë ma progresiv njërë, ma punëtor njërë, ma edhe me prodhu, musliman du të me prodhu. Edhe kjo është përgjigja ma e mirë nda një vise në botës që vërtet në ashe si bota të rejë dhe si në ashe si prapa në vetër e primiteve kështë në mëra. Zotin a falë gjithë dhe, shalë Allah me bënë me qenë me e tyre që vërtet, i kanë parasur që dhe reagimet dhe mjënë reagimet, dhe të vazhdojmë në një bitë, shalë, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.